Nga Zoti Ali Bej, që kjo rregullore, me sa duket, nuk ka një vlerë të madhe për këtë parlament dhe është për të ardhur keq. Është për të ardhur keq sepse jemi në muajin e 11 të kësaj legjislature, të cilët ne zhvillojmë seanca këtu në parlamentin shqiptar dhe sot kemi një seancë shumë të rëndësishme pa diskutim, ku raportojnë 5 institucione të rëndësishme të drejtësisë. Duke filluar nga ILD-ja, KLG-ja, KLP-ja, prokurori i përgjithshëm dhe SPAK-u. Dhe ta marrë vesh të gjithë qytetarët shqiptar, ta marrë vesh të gjithë që jemi në muajin e 7 të këtij viti, ku ne akoma nuk kemi përfunduar projekt rezolutat dhe nuk është bërë raportimi nga ana këtyre institucioneve, dhe që në muaj gusht është muaj i pushimit për të gjitha institucione dhe ngelen 4 muaj për rekomandimet të cilat do japi ky kuvent për të zbatuar këto institucione të pavarë të sistemit të drejtësisë. Kjo është rregulloria jonë. Maksimumi do të ishte muaj i mars i përfunduar që të ngelin 9 muaj institucioneve të pavarë të drejtësisë për të kryer për të gjithë detyrat të cilat do rekomandonte ky parlament. Së dyti, zonja kryetare, unë, shumë kolegë këtu, të cilët jemi deputetë vjetër, ka deputet nga 30 vite këtu, dhe di fort mirë, së mbaroj, as 20 sekonda, që apë do të shumë. Dhe, po jo them zonja kryetare, është e pa logikshme, pa moraçe për ne deputetët, të cilët vim këtu të qelet seanca, pa qenë korumi i nevojshëm, dhe gjithë e dim që duhet gjysma plus një e korumit për të qelur seansa plenare. Dhe unë i verifikova në momentin e parë këtu dhe ishim 29 deputet dhe o qelë seansa. Nuk është normale kjo, zonja kryetare. E është në 56 e regulore së kuvendit. Tjetër gjë, zonja kryetare, për gjatë tyre 11 muajve, e kemi dhe neni 4 të kodit të sjellës e deputetve. Është mungesa respekti nda gjithë deputetve, kolegve të opozitës dhe majorancës, të cilët, kur diskutojnë dhe debatojnë për projekt ligje, të cilët janë të rëndësishme këtu në kuvendin e Shqipërisë, mungesa e ndarjeve të qeverisë është prezente në shumicën e rasteve. Përjashtuar, pa dashur absolutisht që të bëjë diversion për antarët e tjerë qeverisë, përjashtuar zonjën Spiro Pali, e cila rri në çdo moment këtu, ndërsa antarët e qeverisë, kur ne deputetët e opozitës apo të majorancës ngrejmë probleme për qytetarët tanë, nuk janë antarët e qeverisë këtu. Aq më keq pastaj vazhdojmë dhe me ne kolegët me njëri tjetrin, të cilët nuk janë prezent kur debatohet problematike të caktuara. Zonja kryetare, së fundi, është e pamoraçme për ne kuvendin e Shqipërisë, që duke diskutuar në foltore deputetët e majorancës apo të opozitës, menjëherë dalin kutitë e votimit pa përfunduar debatet për projekt ligjit dhe bëhet një rrëmuj dhe nuk gjojmë njëri tjetrin. Unë do të kërkoja që të marrë fund kjo praktikë, zonja kryetare, duke filluar nga momenti parë, bërja e kurumit, pa diskutim, verifikimi kurumit dhe votimi të bëhet në fund të diskutimit të projekt ligjeve dhe mos kemi më këtë të marrë fund një herë përfundimisht kjo procedurë. Ju faleminderit.